Kryeministri Berisha vlerësoi sot punimet që po kryen për ndërtimin e hidrocentralit të Ashtës në afërsi të qytetit të Shkodrës, hidrocentrali i cili është i katërt mbi kaskadën e lumit Drin. Duke marrë pjesë në përorimin e kuotës maksimale të arritur në ndërtimin e hidrocentralit të Ashta 1, Kryeministri Berisha vlerësoi punën e kompanive austriake Verbund dhe EVN, të cilat kanë sjellë në Shqipëri për herë të parë teknologjinë Matrix me turbinat e vogla të cilat mundsojnë shfrytëzimin efikas të energjisë së ujit. Hidrocentrali që përrojmë sot fazën e parë, është gjithashtu jo vetëm për shkak teknologjisë, por dhe për parametrat unik në llojin e tij. Nuk është më i madhi apo ndër më të mdhenjët, por është më i miri. Kryeministri Berisha shfrytëzoi sot vizitën në kantierin e hidrocentralit Ashta 1 për të vlerësuar burimet hidrike si pasurinë më të madhe të Shqipërisë, si dhe për të deklaruar synimin e qeverisë shqiptare për ndërtimin e burimeve të reja hidroenergjetike, kjo vetëm pak javë pas vendimit për të hequr dorë nga ndërtimi i centraleve atomike në Shqipëri. Mbetemi bindur se pasuria më e madhe e saj natyrore janë ujrat e bollshme gjatë 2-3 viteve të fundit, me sektorin privat, ne kemi firmosur kontrata për ndërtimin e 220 hidrocentraleve në 4 anë të vendit. Në 36 prej tyre po punohet me intensitet. Hidrocentrali Ashtës pritet që pas një viti të hel kilovatet e parë të energjisë në rrjetin e transmitimit. Ai do të prolloj 240.000 kWh energji elektrike, sasi kjo e barabart me furnizimin e 100.000 familjeve shqiptare. Hidrocentrali Ashtës është burimi i parë hidroenergjetik që ndërtohet në Shqipëri pas më shumë se 35 vitesh, ndaj ai nuk do të mund të përmbush nevojat e mëlla dhe gjithnjë në rritje të vendit për energji. Ndërkohë, sipas specialistëve, hidrocentrali Ashtës do të mund të zbuzë ndikimin e hidrocentraleve të kaskadës së Drinit në përmbytjet e përsëritura dhe masive që përfshijnë her pas here zonën e në Shkodrës. Për zërin e Amerikës nga Ashta, Pëllum Sulo.